Ne flasim edhe për ta mbyllur, për garën e Tiranës. Si e mendon veten, si do veprosh? Un po shoh të gjitha opsionet. Kemi akoma jemi në ato afatet ligjore. Nuk ka shumë kohë. Afatet ligjore, un po i shoh të gjitha opsionet dhe personalisht kam të gjithë vullnetin edhe besoj dhe përgjithsinë për të ndryshuar qytetin. Për të dhënë një kontribut Artur, sepse sidomos ajo që tham, Tirana ka problematika shumë të forta. Unë edhe gjatë gjithsaj periudhe jam konsultuar me urbanist, jam konsultuar me specialist. Kam bërë një test që më duket interesant, kam përdorur në vazhdimsi taksin në Tiranë. Dhe pys shoferët. Po, komunikon, e bënde dikur dhe zoti Rama, po se bënde më të shi. Nuk e di. Nuk lëviz më me taksi të shi. Lëviz me eskorta, me shumë makina. Po, sigurisht, sepse këto se është ndarë nga njërë. Kushtetin, pas ta i shkëputen nga realitetit dhe nga baza. Por, shof reagime shumë dhe mendime shumë interesante, të tyre njerëzve që janë 24 orë në trafik. Në komunikime njerëz tjerë. Ne jemi gjithë timon. Por ti, që nga momenti që do që të eksplorosh, të kapësh, të mbledhësh probleme, të marrësh mendime, sepse këtu është zhdukur edhe angazhimi qytetar për të dhënë mendime për zhvillimin e qytetit. E bën Bashkia e Tiranës këtë? Sepse në ligjin për pushtetin lokal, ka një nen të caktuar që ti je i detyruar të bësh disa bashkësi komunitare për dhënë mendim për projekte, për zhvillimin, për gjithë çështje nga më të ndryshmet. Ke dëgjuar gjë ti të ka thirrë njëri ty ke lagja jote ose ditë ke ajo zona jote që bëhen digjesa nga qytetarët dhe ne shohim pastaj përballim me ndryshime nga më absurdet që edhe na pengojnë jetesën e përditshme, edhe si jemi dakord. Konsultojnë me të drejtën e qytetarit, sjellin stacion taksis brenda oborit të pallateve, edhe asçi nuk i pyesin fare qytetarët. Tashi ne këto kemi prioritetin me cilin duhet merremi dhe këto janë problematikat që duhet të adresojnë gjithë energjit tonë, qofë si politikan, qofë si qytetar, qofë si gazetar, dhe ju mediat keni një rol kyç, dhe sinqerisht jam shumë falenderuese ndaj çdo hapësire mediatike, edhe e këti lloj që po zhvillojmë bashkë këtë bisedë, për të qenë sa më të hapur, sa më të sinqert, sepse në gjykimin tim... Nuk është keq merret shembulli i Italisë, janë dy zonja të cilat njëra është kryeministre, tjetra është pretendente për kryeministre në Itali. Nuk është keq të kemi zonjat në krye, pse jo ta fillojmë nga Tirana? Titull personal, flas. Si erdhën zonjat? Zonjat erdhën me garë, me punë, me histori politike. Dhe me votë të lirë, dhe brenda partisë, edhe me votën e zgjedhjes së drejtë për drejtë nga elektorati. Prandaj, hapja e garës, ndryshimi sistemit në aspektin politik është emergjencë absolute për këtë vend, dhe respektimi i garës për pushtetin vendor është emergjenca më e madhe që kemi në këtë moment të statë që jemi, për t'i dhënë asaj dimensionin e duhur, vlerat e duhura dhe për t'marë një rezultat që t'i shërbej qytetarëve, jo partive dhe politikanëve. Fakt, ky është modeli që i duhet shoqërisë shqiptare.